بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في الله ما يمرت الله مشروس مشر بلوت مشر بارس فالندري متيام برزوتي نجيسيس برشندتي صلوات متنغروهت متسنجيرت متباسترا إكيمي بر بروفيت نفوندت زوتي تداشر نزمر وطونا محمد صلى الله عليه وسلم për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik, për të gjithë ata njerëz që e kanë ndjekur, e ndjekin dhe kanë për të ndjekur rrugën e tij deri në ditën e fundit. Vëllezër dhe motra, kudo që jeni, selamu alejkum wa rahmetullah. Teksa netët e fundit të muajit të madh të Ramazanit po nxitojnë njëra pas tjetrës për të shkuar tek Zoti i Gjithësisë, ne i lutemi shumë Zotit Allahu xhallahu që këto net të kenë brenda tyre mëshirën e Zotit. Na përfshi Zoti me këtë mëshirë, inshallah, në këto netë të mëdhaja, e të na mundsoj Zoti i Gjithësisë prapë me mëshirën e tij ta rastisim e ta mbërim natën e madhe të Kadrit, duke ju lutur Zotit që të dalim prej këtij Ramazani me gjunahet të falura, si ditën që na lindën nënat tona, me punë të mira dhe shpërblime të shumë fishuara tek Allahu xhallashanuhu, dhe të dalim më të mirë pas Ramazanit se që hyjmë në Ramazan. Vëllezër dhe motra, i gjithë Kurani famlar, të gjitha surët e tij, ajetet e tij, madje edhe të gjitha germat e këtyre ajeteve janë të shenjta se të gjitha vijnë prej Allahu xhallashanuhu. Qofshin të gjata apo të shkurtra, këto sure e këto ajete të gjitha janë të mëdha. Prandaj ndoshta më drejt është të themi sure e gjatë dhe sure e shkurtër, ajeti gjatë dhe ajeti shkurtër, dhe nuk është ndoshta e drejtë të themi ajeti madh apo ajeti vogël, sure e madhe apo sure e vogël. Do flasim sonte me lejet Zotit për një prej sureve që është prej më të shkurtrave, madje është surja më e shkurtër në Kur'anin famlart, është suretu El Kauther. Kaptina Kauther është surja që ka vetëm 3 ajete, shumë pak fjalë e pak germa, por shumë e madhe. E madhe në kuptimin e saj, e madhe në mesazhet e saj, e madhe dhe në konceptet të cilat i përcjell Zoti nëpërmjet kësaj sureje. Nëpërmjet kësaj sureje Zoti i Gjithësisë, vëllezër dhe motra, para së gjithash korrigjon disa koncepte. Koncepte që kanë zënë vend, kanë zënë rënj në mendet dhe zemrat e njerëzve, e që njerëzit e popujt i kanë trashëguar njëri pas tjetrit dhe na duken sikur me të vërtet janë kështu siç kanë qenë gjithmonë, kështu duhet të jenë. Konceptet e vërteta apo të gabuara i përcakton Zoti i Gjithësisë, dhe Zoti këtu na rrezon disa koncepte. Një prej këtyre koncepteve që ka ekzistuar gjatë historisë njerëzore e kanë patur arabët më theksuar, madje e kanë dhe shoqëri të caktuara, ku ndoshta shoqëria jonë është një prej këtyre shoqërive, është se ai që ka shumë djem dhe pas i vdes le pas le mrapa gjallë djem të tij, ai është njëri me fat tek Zoti. Ndërsa ai që ka vajza, ai njëri është pa fat tek Zoti. E kam patur këtë koncept arabët, se kur njëri u vdes, ata që ja mbajnë gjallë emrin, ata që e skalisin famën e tij, që e trashëgojnë atë brez pas brezi, janë djemt dhe nuk janë vajzat. Kështu e menduan dhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pasi ai kishte 4 vajza e 2 djem, teksa ishte në Mekë. Djemt njëri pas tjetrit i ndruan në jetë dhe filluan të qeshin, filluan të tallen, filluan ta shikojnë atë me mëshirë se Zoti e ka lënë atë farsosur, se Zoti ati si ka lënë fëmijë, pra djalë gjallë, dhe ai njëri që nuk linte djem gjallë, a ishte farsosur. Zoti në këtë sure do të na korrigjojë duke na thënë që farsosur apo farshtuar tek Zoti nuk është se çfarë lën ti mrapa, djem apo vajza, madje mund të jetë njeriu që nuk lë fëmijë mrapa, por është shumë i madh tek Zoti. Ka shumë famë tek Zoti, ka peshë emri i tij në qiell, dhe nëse dikujt i ka peshë emrin në qiell, Zoti ka për të bërë me format e tij që emri i tij të ketë peshë edhe në tokën e tij. E dyta që na korrigjon Zoti në këtë sure është që pejgamberllëku, hoxhllëku apo dituria nuk janë të trashëguara me tapi. Nuk është të thënë që ka një pejgamber që dhe fëmijët e tij do të jenë pejgamber. Nuk është të thënë që është një dietar që dhe fëmijët e tij patjetër do të jenë dietar. Nuk është të thënë që një hoxh patjetër fëmijët e tij do të jenë dietarë, hoxhallar dhe njerëz të mirë.
ka sprovuar Zoti gjithësisë pejgamberët që fëmijët e tyre i kanë patur jo besimtar, siç ka edhe pejgamberët që i kanë patur fëmijët e tyre besimtar. Ka sprovuar Zoti dietar që për fëmijëve të tyre ka patur për atyre që ndoshta s'kan besuar tek Zoti, ndoshta jo është bërë me gisht për keq, por ka patur edhe shumë dietar që Zoti për fëmijëve të tyre ka nxjerr dietar. Pra problemi nuk është me trashëgimni, nuk është me tapi, por është me atë që Zoti e ndan, Zoti udhëzimin e tij, diturinë pejgamberllokun e zbret atje ku Zoti e sheh të përshtatshme. Në këtë rast thjesht i lutemi Zotit që për fëmijëve tanë të jap Zoti fëmijë të devotshëm, të cilët në radhë parë do të kujtojnë, do të kenë frikë ata Zotin e tyre, e pastaj emrin ton do të ta ruajnë, do të ta mbajnë për mirë, se kur fëmia është i mirë, me të vërtetë është kënaqësi për prindin, edhe kur është gjallë, por edhe pasi vdes, ka një farë qetësie shpirtërore se ky fëmijë do të jetë burim mëshire, burim për kujtimi, burim konsiderata është mira për këtë fëmijë. Prandaj lutemi Zotit që për fëmijëve tan të jap fëmijë besimtarë të devotshëm, të cilët na e mbajnë emrin ton mirë, e ne bëhen sebeb që të na kujtojnë njerëzit me mëshirë, me rahmet dhe me duat e tyre. Kur Ibrahimi alayhiselam pasi ndërtoi qabën, siç e kemi treguar edhe në mësimet e kaluara, ju lut Zotit me disa dua. Një prej duave është që ai u lut që Zoti prej këti vendi, prej qabës të nxirte dhe një pejgamber, i cili do t'i lexon të atyre ajetet e Zotit, do t'i mëson të atyre librin, ursin që është në këti libër, do t'i pastron të mendit dhe zemrat e tyre. Dhe Zoti masi Ibrahimi a.s. i mbaroi të gjitha detyrat që i caktoi Allahu Gjeleshanuhu, Zoti i tha Ibrahimit a.s. se unë ty o Ibrahim do të bëj imam pra prijes për të gjithë njerëzimin. Ibrahimi a.s. u lut këtu edhe për fëmijët e ti, duke thonë o Zot edhe për fëmijëve të mi, pra edhe fëmijët e mi i bëj prijes për njerëzimin. Por Allahu Gjeleshanu ja korrigjoi të koncept duke i thënë që premtimi im o Ibrahim nuk i përfshin ata që janë pa drejtë, se nga fëmijët tuaj mund të ketë fëmijë që janë pa drejtë, që se meritojnë të jenë trashëgimtarë, trashëgimtarët tuaj, që se meritojnë të jenë pejgamber, prandaj mos u lut për diçka që unë e jap me urtësinë time. Po ashtu kur Ibrahimi alayhis salam u lut që Zoti t'i jap furnizim Mekës, tha o Zot i jepi furnizim vetëm atyre që janë besimtar. Por Zoti prapi korrigjoi konceptin pejgamberit të tij Ibrahimit alayhis salam duke thënë që unë furnizimin tim ja jap edhe atyre që besojnë, edhe atyre që nuk besojnë. Allahu Gjeleshanu pra furnizimin, riskun, jetën, ja je besimtarit dhe jo besimtarit, kurse besimin, diturin, pejgamberllëkun, ja je vetëm atyre që dëshiron Allahu Gjeleshanu hu. Prandaj Arabët, Kurejshet, ata që luftonin profetin Muhammed sallallahu aleyhi sallam, kure shihnin që pejgamberit aleyhi sallam për i vdisnin djemt, thoshin mos u merni me këtë njeri, se kjo njeri është farsosur. Edhe këto fjalë, të cilat e preknin në shpirt e në zemër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Njëherë dhimbja që po i vdisnin fëmijët, i vdisin djemt njëri pas tjetrit, pasaj kur i dëgjonte këto fjalë, i vinin trënda në shpirtin dhe në zemrën e tij, u bën këto fjalë shkak dhe sebeb që Zoti i gjithësisë të zbres surën Kauther për ta qetësuar zemrën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për ta treguar se çfarë pozitet të madhe ka tek Zoti ky njeriu, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe çfarë pozite ka për t'i dhënë Zoti këtij njeriu edhe pasi të ndrojë jetë. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-Kauther. Me të vërtet që ne ty o Muhammed të dham shumë mirësi. I thot pra Allahu Gjeleshanu pejgamberit të ti, mos u mërzit o Muhammed. Ri i qetë, se ato fjalë që thonë për ty, që ti je farsosur, që ti s'ke lënë fëmijë, pra djem mrapa që të mbajnë emrin tënd gjallë, ato nuk kanë lidhje fare me realitetin tënd. Për kundrazi, ne ty o Muhammed të kemi dhënë shumë mirësi, dhe me të vërtet, Zoti gjithësis i ka dhënë Muhammedit sallallahu aleyhi sallam aqë mirësi, sa që nuk i ka dhënë asë njërit prej krijesave të ti. Pa tjetër, ty o Muhammed, si kur donë Zoti me dhënë, ty o Muhammed bën pejgamberi në fundit, dhe ato që zjedhë Zoti për pejgamberi të fundit, është më i madhi njerëzve.
Ty o Muhammed të dham shok të mirë, besimtar që të qëndruan krah, shok besnik të sinqertë të pastër, dhe kjo është dhurata e madhe për Zotin të gjithësisë. Ty o Muhammed, edhe pse ndoshta ka kundërshtar që të luftojnë ty, e bëm emrin tënd të pastër e të lartësuar në qiell, sa që sa herë përmendet emri yt në qiell, melekët e pastër të Zotit lëshojnë salavat mbi ty. Pasi Zoti thot, inna Allahe o me laike të hu ju salluna ale në nëbi, vetë Allahu me madhështin e ti dhe me laike të ti të pastër, luten për shpirtin e profetit Muhammed sallallahu aleyhi sallam. Ty jo Muhammed të bëm emrin tëndë të jetë nga emrat më të përmendur në këtë botë. Sa herë përmendet emri ytë, emri Muhammed, gjdo kush thot sallallahu alaihi wasallam ose alaihi salam, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me të. Madje njerëzit do të konkurojnë, do të garojnë me njëri tjetrin që të lënë fëmijëve të tyre, niprëve të tyre emrin Muhammed, që do të thot i pastër dhe i lartësuar. Ty o Muhammed, të kemi bërë që në botën tjetër ti të jesh i pari që do të trokasësh në dyert të xhennetit. Askush përpara teje nuk guxon të trokasë në derën e xhennetit dhe vetëm për ty do të hapet ajo portë. Ty o Muhammed do të bëjmë ndërmjetësues për të gjithë njerëzit. Të gjithë njerëzit do të ndërmjetësohet tek Zoti që ti marr Zotin llogari vetëm pasi ti të ulesh në sejdë e të lutesh Zotit e do të thosh Zotit, ngrije kokën tënde o Muhammed, kërko çfarë të duash, lutu se do të përgjigjem. Ty o Muhammed do të bëjmë fenë tënde triumfatore, do të bëjmë Kur'anin famlar që unë të zbrita librin më të lexuar, librin më të ndjekur, madje ty o Muhammed do të jesh njeriu që do të ketë pushtet më shumë edhe pasi të kesh ndruar jetë. Një orientalist i cili nuk ishte musliman, nuk ishte besimtar, thoshte, unë jam mëse i bindur dhe i sigur se njeriu që ka ekzistuar në shpinën e kësaj toke dhe që ka patur dhe ka pushtetin më të madh edhe pas vdekjes së tij është Muhamedi. Kur e pyetëm pse, tha se vetëm ai njeri, edhe pse është i vdekur, ka pushtet mbi miliona njerëz të tjerë, pasi kanë parë muslimanët edhe kur kanë debat me njëri tjetrin thonë, a e ka thënë këto profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Po, atëherë u mbarua kjo punë. A se ka thënë të profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, atëherë kjo punë, në këtë punë ka kështu këndvështrimi apo këndvështrim tjetër. S'kam parë tha deri sot në një person që masi është i vdekur të ketë pushtet mbi zemrat dhe mbi mendit të njerëzve përveç se Muhammedin. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është njeriu pra që Zoti i ka dhënë shumë mirësi. Inna a'tainakal kauthar. O Muhammed, ne me vërtet ty të dhëm shumë mirësi. Shumë jashtë zakonisht mira ti dha Zoti ty, aq shumë sa që dhe njerëzit ndoshta nuk e perceptojmë. Por, si pas disa dietarve, kjo fjala keuther është dhe diçka tjetër plus përveç këtyre që përmendëm. Keuther, si pas asaj që tha dhe vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur i zbriti kjo sure busqeshi dhe tha, Zoti pak më përpara më zbriti një sure, inna a'tayna kel keuther, i pyeti shokët të vetë, a dini se çfarë është keutheri? Jo, i than ata, Zoti dhe pejgamberi i tij e din më mirë. Keutheri tha është një burim në xhennet, një burim që e ka një lum në xhennet, një lum që e ka ujin e tij më të pastër se sa qumshti, më të shishëm se sa mjalti, i cili i ka brigjet prej argjendi, dhe ai lum që më është dhënë vetëm mua dhe askujt tjetër në xhennet, lumi i xhennetit apo stafat për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ai lum do të derdhi ujë në një vend që quhet burimi i Keutherit, dhe njerëzit që më kanë ndjekur mua kanë besuar tek unë ditën e llogarisë, para se të hynë në xhennet do të afrohen të gjithë besimtarët pa përjashtim, ngado që të jenë ata. Do të afrohen tek burimi i Keutherit, i cili e merr ujin nga lumi i Keutherit, dhe unë me dorën time personalisht do t'ju jap atyre të pinë nga uji i Keutherit. Aq shumë gota that ka në atë vend, sa që janë ndoshta shumë më tepër se sa yjet në qiell. Unë do t'i ushqej ata, do t'ju jap të pinë atyre me dorën time, dhe pasi të pinë për atë ujë, ata kurrë mos do të kenë etje, ai uji ja pastron zemrat e tyre, gjithë brendësinë e tyre, dhe kush pin ujë nga burimi i Keutherit me dorën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam
është e sigurt se do të jetë nga banorët e gjennetit. Pra inna a'tajna kel kauther, ne me të vërtet ty o Muhammed të dham shumë mirësi në këtë botë, do të japim shumë mirësi dhe në botën tjetër, e prej këtyre mirësive do të jetë dhe burimi i kautherit. Fesalli li rabbike wanhar, prandaj o Muhammed falu për Zotin tënd dhe bëj kurban për të. Këtë mirësi kaq të madhe që të ka dhënë Zoti i gjithësisë, ti për këtë Zot duhet falesh, të falesh shumë për Allahun xhelleshanu, dhe kështu u fal profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, u falte për Zotin e tij aq shumë sa që i enteshin këmbët nga qëndrimi gjatë në namaz, dhe kur ai isha bashortja e tij e pyeti ja Rasulullah, pse po lodhesh kaq shumë, a s'ti ka falur Zoti të gjitha gjunahet që kanë kaluar që do të vinë? Po, tha o Aisha, mi ka falur Zoti, a mos t'jem falenderues ndaj Zotit për gjitha këto të mira që mi ka dhënë? Për salli li rabbik, falu për Zotin tënd o Muhammed, se falja vlezër dhe motra është tregues i falenderimi që ka robi ndaj Zotit të gjithësisë. Nëse me të vërtet, ndjem që Zoti ka dhënë shumë mirësi ndaj nesh, dhe mirësia më e madhe është besimi, nuk ka mirësi që krahasohet me besimin, atëherë e pak ta gjë, ta kthejmë këtë si shenjë falënderimi ndaj Zotit me namazin tonë. A njëri që falë namaz e ka lidhur shpirtin e tij, zemrën e tij, e ka lidhur me Zotin. Ky namaz është falënderim për Allahun xhelleshanu për besimin që i ka dhënë, për të mira që i ka dhënë. Një njeri që nuk falënderon dikë që jep, i themi që ai është njeri mos mirënjohës. Po ai njeri që nuk falënderon Zotin për të mirat e pafund që i ka dhënë, për besimin, për udhëzimin që i ka dhënë Allahu xhelleshanu, a nuk është mirë njohës aji? Ama, falenderimi Zotit nuk është vetëm me fjalë. Falemderit o Zot. Falenderimi Zotit të regohet pikë sparim me namaz. Dhe namazit ne ja shofim hajrin vetë, nuk ka nevoj Zotit për namazin tonë, as për lutin dhe për duan tonë. Por e pak ta gjë është të regohet shenë falenderimi që kemi ndaj Zotit të gjithësis për të mira që në ka dhenë. Wanhar dhe bëj kurban, thot Allahu Gjellëshanu, pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam, se kurbani është simbolik e falënderimit për të mirat materiale që të ka dhënë Allahu xhelleshanu, teksa namazi është dhe për të mirat shpirtërore, për besimin, për udhëzimin që të ka dhënë Zoti, dhe ti këtë falënderim e bën duke fal namaz për Zotin tënd, duke fal namaz, duke falëndëruar Zotin për të mira. Kurbani është falënderim për të mirat materiale që të ka dhënë Allahu Gjellëshanu, por ndërsa namazi është për ty dhe është mes teje dhe Zotit, kurbani është për të tjerët vëllezër dhe motra. Një njeri që bën kurban dhe e han mishën e kurbanit, ai dhe fëmijët e tij, ai s'ka bërë kurban, ai ka prerë një kafshë dhe po han mishën e saj. Kurbani është ta japish këtë, të falenderosh Zotin për të mirat materiale që të ka dhënë, dhe këto të mira ti tregosh duke ndihmuar, duke kontribuar për tjerët. Prandaj Zoti thot: "Wa ahsin kama ahsan Allahu ilayk." Bëj mirë o njeri, o besimtar, bëj mirë si Zoti ka bërë mirë për ty. Ky ajet kuranor, inshallah, fesalli li rabbike wanhar, do t'ja lexojmë vetes tonë, do t'a lexojmë me njëri tjetrin edhe ditën e Kurban Bajramit, që inshallah Zoti na jep mundësi ta mbrim, të falim namazin e Kurban Bajramit duke falendëruar shumë Zotin për besimin, për udhëzimin, për të mira që na ka dhënë, edhe duke prejër kurban si pas mundësive që kemi. Por si pas djetarit të madh Imam Ebu Hanifës, gjdo njëri që ka një farë mundësie, pra nuk është fukara, e ka për detyrim të bëj kurban, sa jo shenjë falenderimi ndaj të mirave që të ka dhënë Allahu Gjellëshanuhu. Pra edhe njëherë, inna a'tajna kel kauther, ne të kemi dhënë shumë mirësi ty o Muhammed, jashtë zakonisht mira në këtë botën, botën tjetër, pra ndaj si shenjë falenderimi për Zotin, ti fal namaz, edhe bëj kurban, edhe këtë kurban shpërndaja njëzve tjerë, që edhe ata të përfitojnë për të mirave që të ka dhënë Zoti ty. Pastaj ajeti i tretë dhe i fundit, vëllezër dhe motra, Zoti në këtë ajet i jep xhevap, i jep përgjigje atyre që provokuan shpirtin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke thënë që lereni këtë njeri, mos u merrni me të, mos u lodhni me të, se ky është farsosur, se këtij nuk jetojnë ndjemt, ky do vdeses, do lej djalë gjallë, prandaj emri i tij do të fshihet, do të shuhet nga historia. Zoti e kthen xhevap atyre duke thënë komplet të kundërtën: inne shani e ke huel ebter, joti o Muhammed,
Jo ti kur s'ke qenë dhe s'ke përqenë farsosur, për kundra zi, je me famë të madhe, je me emër të madhe në tokë, në qiell, në këtë botë dhe në botën tjetër. Farsosur, emër shuar, i pa përmendur ka përqenë armiku ytë. Dhe çuditërisht të gjithë ata që luftuan, që kundërshtuan, që u rryen, që dolën kundra Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse patën shumë ndjem, u harrua emri i tyre. Madje u mallkua emri i tyre. Madje dhe fëmijët e tyre, një pjesë u bën musliman dhe besimtar dhe ndoqën Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk ndoqën baballarët e tyre. Çdo kush i cili ka dalë kundra Zotit, kundra pejgamberit Zotit, e ka luftuar atë me çfarë mundësi ka patur, leta di se ai është farsosur. Leta di se emri i tij do të shuhet siç është shuajtur gjithmonë në histori, ndërsa ata njerëz që besojnë tek Zoti, që ndoqën Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse nuk lën fëmijë, vëllezër dhe motra, edhe nëse nuk lën djem mrapa, ata njerëz do të jenë njerëz me emër, njerëz që do të përmendet emri për mirë sa herë që përmendet emri i tyre, ndoshta nuk kanë lënë fëmijë, por njerëzit të tjerë, nxënësit e tyre, njohësit e tyre, brez pas brezi do të luten për mëshirë për të, duke thënë Zoti e mëshiroft, ka qenë njëri besimtar. Prandaj profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thoshte vëllezër dhe motra, pasi vdes njeriu, vetëm tre gjëra mbeten. Nëse ai njeri ka lënë mrapa ndonjë sadaka, lëmosh rrjedhse, nëse ai njeri ka lënë një dituri mrapa prej të cilës përfitojnë njerëzit tjerë, dhe nëse ka lënë një fëmijë të hajrit që lutet për të. Nëse ka lënë mrapa një sadaka, një lëmosh rrjedhse për të cilët njerëzit shohin hajër, të gjithë thonë Zoti e mëshiroft kush e ka bërë këtë gjë. Zoti e mëshiroft kush e ka ndërtuar këtë çesëm. Zoti e mëshiroft kush e ka ndërtuar këtë jetimore. Zoti e mëshiroft kush e ka bërë këtë xhami. Njerëzit duan apo s'duan do të lutën për atë person dhe sevapet e tyre do të shkojnë atij njeriu. Po ashtu ai njeriu që ka qenë dietar, hoxhi mirë, që është lodhur, ka kontribuar, ka bërë sakrificë kohën e tij, qefin e tij, rehatin e tij, është lodhur dhe ka lënë një dituri të hajrit mrapa nxënësit e tij, nxënësit e nxënësve të tij, të gjithë pa përjashtim do të lutën për të. Prandaj ne lutemi sot për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për sahabët e tij, për tabiinët, për dietarët e mëdhej, Ebu Hanifën, Imam Malikun, Shafiun, Ahmed ibn Hanbel dhe të gjithë dietarët tjerë mrapa, i lutemi Allahu xhallashanu që t'i shpërblej Zoti me të mira kontributin e tyre. A ka shpërblim më të madh se sa pas mira viteve të të vinë rahmetet, pra mëshirat dhe duat atyre njerëzve që ti kur si ke njohur, por ke lënë një hajër mrapa dhe Zoti këtë hajër, këtë mirësi e ka shumë fishuar. Zoti na boft për atyre që janë dietar dhe i boft fëmijët e tyre dietar. Dhe e treta që do të lutet për njeriu mbas vdekjes së tij është një fëmijë i hajrit, i cili do të lutet për prindrit e tij, do të lutet për gjyshrit e tij, ndoshta edhe për stërgjyshrit e tij. Prandaj Zoti bof që fëmijët tanë të jenë fëmijë të hajrit, që mbasi kemi ndruar jetë, të lutem për ne, të lutem për ne niprit dhe mbesat tona, dhe inshallah vinë në varrët tona shpërblimet, lutjet dhe duat e tyre. E fundit vëllezër dhe motra, ka patur hoxhallar, ka patur dietar që nuk kanë lënë fëmijë, por aqë shumë ndikim kanë patur tek nxënësit e tyre, e kështu ka vazhduar ndikimi i tyre, sa që sot e kësaj dite, emri i tyre kujtohet gjithmonë me rahmet. Në Turqi, një hoxh me origjinë shqiptar, i quajtur Ali Jakub Efendi, ky njeri ka vdekur rreth viteve 80 në Stamboll, pra në vitet 1982 ka ndruar jetë, ky njeri ka vdekur dhe s'ka patur fëmijë, s'ka patur as vajza dhe as djem, si pas teorisë, që ne kemi në kokë ai që vdes dhe nuk le fëmijë, nuk le djem, por nuk le dhe vajza, i bie tjetë farsosur, i bie tjetë i harruar, i bie që emri ti mos përmendet, se s'ka fëmijë që ta përmendin, s'ka nipër dhe mbesa. Por unë me çdo person që jam takuar me njerëz hoxhallar të mëdhej, të gjithë thonë ne jemi nxënësit e Ali Jakub Efendiu të madh. Zoti e mëshiroft, sa dietar ka qenë, sa hoxhi mirë ka qenë, na ka trajtuar neve gratë tona, fëmijët tanë si fëmijët e tij. Ai nuk ka patur fëmijë, po ka nxjerrë me qindra hoxhallar, me qindra vajza i ka edukuar, dhe këto vajza u bën nana, u bën gjyshe, ja treguan fëmijëve të tyre, niprëve dhe mbesave të tyre,
Folën atyre për hoxhën e madh, për Ali Jakub Efendiun, dhe sot shumë prej hoxhallarëve të mëdhej krenohen që janë hoxhallarë të atij hoxhe të madh, dhe të gjithë pa përjashtim lutën për shpirtin e madh të hoxhës së tyre. Prandaj lutemi Allahu Xhelleshanu të na bëjë për atyre që kanë lënë në jetën e tyre besim, punë të hajrit, punë të mira, e vlad për fëmijët e hajrit, që të lutëm për të, për ne, të lutëm për ne edhe pasi kemi ndruar jetë. Zoti ja shpërblef me të mira vëllezër dhe motra. E lutem Allahun Xhelleshanu të na bëjë ndjekës të pejgamberit të madh, njeriu më të madh që ka krijuar Zoti i gjithësisë, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe inshallah Zoti na përfshin në mirësitë e tij edhe në këtë botë dhe na jep për të pirë nga uji burimit të Kautherit në botën tjetër me dorën e tij të pastër, me dorën e tij të butë, dhe inshallah na bën prej komshive të ti në gjennetet e Allahu Gjellëshanu. Zoti inshallah i lartësof të gjitha ta njërës të cilët lartësojnë fjallën e Zotit, të cilët janë besnik ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, duke qenë sigur se Zoti ka poshtruar gjithmonë ata që janë kundërshtar, armiq të besimit, armiq të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ata thjesht shkatrojnë vetën e tyre, thjesht e fshin emrin e tyre, se nuk i bëjnë asnjëherë dëm Zotit dhe asnjëherë si kanë bërë dëm dhe s'kan për të bërë dëm Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Zoti ja shpërblef me të mira vëllezër dhe motra, me lejet Allahu xhelleshanu takohemi nesër mëngjes në të njëjtin orar, deri në atë kohë ju lejnë për kujdesin e Zotit të gjithësisë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, dhe mos na haroni vëllezër dhe motra në duat, pra në lutjet tuaja.